Do të zhvendosemi live në këto momente në tryezën e opozitës, është federata e opozitës së mbledhur sot në selin e Partisë Demokratike. Zoti Noka po flet në këto momente, ndjekim live. E Partisë Demokratike dhe të opozitës bashkuar sot çdo në punës i shkelur dhe i dhunuar nga banda e pushtetit ka arsye të bëhet bashkë me ne dhe të protestoj në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Sot çdo mësues i cili e ka ndjerë në petkun e tij arrogancën dhe brutalitetin e narkoshtetit ka arsye që të bëhet së bashku me ne, së bashku me opozitën e vendit për të protestuar në bulevardin Dëshmorët e Kombit me 11 korrik në ora 20. Çdo pensionist, çdo fermer, çdo i papun ka arsye të pafundme për të bashkënduar me ne dhe për të bashkangjitur agjendës së opozitës së bashkuar për të reaguar në protestë dhe në mosbindje ndaj këtij narkoregjimi që sot e ka bërë Shqipërinë të pajetueshme. Sot çdo familjar, çdo qytetar i këtij vendi që i ka rënë halli të trokas qoftë një herë vetme në dyert e shëndetësisë Falas të Edi Ramës ka arsye ulërice për të ngritur dhe për të protestuar së bashku me ne, së bashku me opozitën e bashkuar. Sot çdo pensionist, çdo familjar që ka fëmijët në gurbet të detyruar nga keqeverisja narkoregjimit ka arsye të protestoj për një Shqipëri më të mirë që të ketë pranë familjarët e tij të dashur. Sot pra çdo shqiptar përveç atyre që janë pjesë e narkoregjimit duhet ftuar dhe duhet të bashkohet në protestën e ditës së enjte datë 11 në ora 20 në bulevardin e Dëshmorët e Kombit. Sot çdo njeri që është përplasur në dyert e drejtësisë së quajtur të re ka arsye të pafundme për të protestuar, sepse sot kemi një drejtësi me regji, një drejtësi politike, një drejtësi ku ajo që vjedh, ajo pastruesja që vjedh hajdutët dënohet me 7 vjet burg, ndërsa ajo që vjedh taksat e shqiptarve dënohet me 2.6 burg. Sot do protestojnë shqiptarët së bashku me ne dhe kanë arsye të pafundme për këtë drejtësi të kapur, për një drejtësi ku shëmbëlltyra e drejtësisë së re është Irena Gjoka Shpata Maneku, e dënuar në shtetin grek dhe e larguar me spurs prej ande, mashtruese, sepse ka mashtruar në formularin e dekriminalizimit dhe nuk e ka regjistruar këtë dënim, ndërsa sot ajo drejton drejtësinë, ajo jep vendime në emër të ligjit dhe të kushtetutës. Ajo është pasqyra e drejtësisë së Edi Ramës. Sot çdo shqiptar ka arsye të bashkohet me ne dhe me datë 11 të jetë në bulevardin Dëshmorët e Kombit për një drejtësi që jep vendime politike dhe jo vendime në emër të ligjit. Për të protestuar për skapin e partisë dhe kundër skapit të partisë si një organ kriminal që përdoret në duart e Edi Ramës për të bërë vetëm gjuetish triga të luftë politike ndaj opozitës dhe jo për të luftuar krimin dhe korrupsionin që e ka mision kushtetues. Sot do protestojnë së bashku me ne dhe janë të ftuar që të gjithë ata që nuk e kanë gjetur drejtësin në këto vitet, ata që kërkojnë që në këtë vënd të ketë drejtësi që referohet shtetit së drejtës dhe shtetit ligjor, drejtësi që bazohet tek respektit, tek ligjit dhe tek kushtetuta, jo tek urdrat dhe tek fermanët
e Sultan Surelit. Ndaj miq, në këtë ditë që na ka ngelur të gjithë strukturat tona politike, antarësia e partisë tonë, të gjithë partive tona, të gjithë mbështetësit e partive tona duhet të shpërndahen në mënyrë kapilare në çdo qytet, në çdo fshat, në çdo lagje qyteti apo fshati, në çdo rrugë apo rrugicë, t'ju bëjmë thirrje qytetarëve. Është koha tani, o sot o kur, të protestojmë kundër narkoregjimit, të protestojmë kundër shpopullimit, të protestojmë kundër varfërisë, të protestojmë kundër papunësisë, të protestojmë të gjithë kundër një regjimi i cili votën e lirë e ka azgjësuar dhe e ka kthyer në mall tregu, kundër një regjimi që nuk bën zgjedhje të lira për 11 ditësh në Shqipëri. Megjithse ne jemi sot vend antar i NATO-s, kundër një regjimi ku 44% e popullsisë jetojnë në varfëri. Do t'i ftojmë qytetarët ditën e enjte në ora 20 të protestojnë kundër një regjimi ku të rinjtë dhe fëmijët i ka katandisur në keq ushqyerje, sepse sipas statistikave të UNICEF 47% e fëmijëve shqiptar janë të keq ushqyer, gjë që do ndikojë në zhvillimin e tyre mental edhe fizik të nesër. Pra një regjim që po bën gjithçka për të gjymtuar dhe sakatuar të ardhmen e kësaj shoqërie. Do t'i ftojmë shqiptarët që ditën e etet na bashkohen ne në protestën në bulevardin Dëshmorët e Kombit, sepse jemi vetëm i vend Europës që nuk ka të miratuar minimumin jetik, që është baza ose dyshemeja në të cilën nuk mund të jetohet, sepse kleptokratët janë ata që e pengojnë miratimin e një minimumi jetik për qytetarët shqiptarë. Do t'i ftojmë të protestojnë të gjithë, sepse jemi vendi me çmimet e shportës më të lartat në Europë, dhe jemi vendi me rrogat më të ulta në Europë, sepse paratë dhe taksat e shqiptarëve vijnë nga regjimi, nga narkoregjimi dhe nga kleptokratët e këtij regjimi. Ndaj miq, na bie detyra jona të gjithë që në këto ditë të ftojmë, të punojmë, të mos rreshtim supunuari për të organizuar këtë protest të datës 11 korrik në ora 20 në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Kjo protest do të jetë nisja e një reagimi popullor që do të vazhdoj për të detyruar këtë regjim që të liroj liderin e opozitës si të vetmin të burgosur politik në Europë. Kjo protest do të jetë nisja e një vargë reagimesh edhe për të detyruar Edi Ramën si kreun e narkoregjimit dhe regjimin për të dhënë një zgjidhje politike për ngërçin politik ku ai e ka futur vendin dhe shoqërinë shqiptare. E citova më parë, jemi vend antar i NATO-s, por jemi vend i vetmi vend antar i NATO-s dhe që aspiron për në BE që nuk zhvillojmë zgjedhje të lira dhe demokratike. I vetmi vend antar i NATO-s që votën e lirë e vjedhin dhe vullnetin e qytetarëve e përcakton mafia, bandat e krimit të organizuar, paratë e drogës dhe të korrupsionit qeveritar, dhe jo vullneti i lirë i shqiptarëve. Jemi një vend që ka nevojë që të udhëtojë në rrugën e nisur drejt bashkimit evropian, rrugën ndërprerë në 11 vite nga ky regjim. Dhe për këtë ne data 11 do të jetë një ditë proteste që do qelë si parin e reagimeve të mëtejshme të opozitës
por t'i dhënë zgjidhje politike këtij vendi. Zgjidhja politike dhe paqja sociale dhe politike në këtë vend do të vi kur qeveria teknike të përcaktohet një lloj si fqinj ynë Maqedonia e Veriut si rruga e vetme për t'i dhënë kësaj shoqërie dhe këtij populli të vjedhur dhe të dhunuar mundësinë që të votojë si çdo qytetar europian. Këto janë arsyet pse ne jemi sot në këtë tryezë dhe pse ne do të jemi çdo ditë deri ditën e jetë në kontakte së bashku me strukturat dhe me çdo qytetar për të nisur valën e reagimeve ndaj këtij regjimi. Partia Demokratike në emër tuaj, në emër të opozitës, ka paraqitur në Komisionin e Reformës Zgjedhore të gjitha ato pikat e që draftuam së bashku në dy tryezat pararendëse ne. Por ju bëj me dije miq që nga ana e regjimit ka një predispozit për të bllokuar çdo shans dhe çdo hapësirë për një reformë zgjedhore të ndershme dhe gjithë përfshirëse, ku vota e çdo qytetari të ketë vlerë dhe ku vullneti i çdo qytetari të konsiderohet i shprehur ashtu sikur ndërse duhet të jetë në një vend demokratik. Ndaj ne jemi këtu për të treguar që ne do qëndrojmë. Ne do përballemi dhe vetëm qëndresa dhe përballja përball një regjimi